Era Ford ka përkejtësuar situatën nga zjarri në bashki Dropull dhe Finiq. Prej orës, helikopteri Kogar, 21 efektiv të FA, 54 forca zjarfikse me 14 mjete zjarfikse nga Finiqi, Dropulli, Saranda, Himara, Delvina, Gjirokastra, Tepelena, Përmeti dhe Konispoli po punojnë për izolimin e flakëve. Në zonat kodrinore, ku është përhapur pjesa më e madhe e zjarrit, forcat operacionale kanë të vështirë ndërhyrjen si pasojë e tymit dhe terrenit. Autoritetet u bëjnë thirrje banorve në fshatrat e përfshirë nga zjarret të bashkëpunojnë me forcat në terren në rast nevoje për të evituar çdo rrezik për jetën e tyre. Fillimisht, zjarri ka ardhur nga një vatër e pashuar ende në zonën e Delvinës pas ditën e së hënës. Flakët u përhapën në kullotat e malit të gjerë, duke rrezikuar banesat në fshatrat Frashtan dhe Dropull. Policia nga ana tjetër ka arrestuar autorin e zjarrvënies në pyje të fshatit Frashtan. Në pranga ka rënë Manol Kokoli, 58 vjeç, banori këtij fshati, që akuzohet për veprën penale shkatërim me zjarri pyjeve dhe i mjedisit pyjor.